nivelim, në shtrim, në përfundim të problemit, në përfundim të, të këtyre me çaku, por që të futemi më vonë. Problemi tjetër që doja të thoja kryetarit të mëshëm. Nëse ju do të bëni kryetar shikoni edhe ku për sinë do të thirrë prandaj me euro. Nuk përfiton statusin në punë si civil. Duhet të kuptojmë një dhe unijes së Partisë Demokrate që ta nisim këtë parti dhe sepse mbahet për të mbështetur punoj për ata që e votojnë dhe për ata që se votojnë, është shumë e rëndësishme të bim, që për mua është shumë e rëndësishme. Ne që flasim për korrupsionin, nderuar zotrinj, doja të ndalesha në një fenomen shumë shqetësues. Unë në fushkruj do të doja të denoncoja fenomenin e kandidatëve zarfarë, kandidatët që kanë dhënë zarfa për të marrë vulën e partisë. Si ata që e kanë blerë vulën e Partisë Demokratike, si ata tjerët që kanë blerë vulën e Partisë Socialiste. Ti themi gjërat siç janë. Një kandidat në Fushkruj, në Durrës, në Jug apo në Veri të Shqipërisë, që ka paguar si mbas rastit 10.000 euro, 50.000 dolar apo 150.000 dolar, dhe qëllon që fatkeqisht zgjidhet në detyrë në kryet bashkisë, nuk mendon të shërbej për qytetarët, po për dyfishuar dhe trefishuar atë shumë që ka paguar në xhepat e zyrtarëve të lartë partisë përkatëse. Dhe ky është fenomeni më i keq që mund të ndodhi dhe që nxjerr zbuluar propagandën e madhe dhe zhurmën shurdhuse që bëjnë si ata që janë në pushtet, si ata që janë në opozitën e vjetër për të luftuar korrupsionin, ndërkohë që realisht i hapin ati dy kanatat, sepse vën njerëz potencialisht korruptuar që kanë paguar për të kandiduar. Ky është një fenomen që duhet denoncuar fushkruaj dhe në gjithë Shqipërinë, që gjithë shqiptarët ta marrin vesh se ku shkojnë votat e tyre dhe ku shkojnë paratë e tyre.